Qaj pjesë është materializimi me lëkur. Wow. E hekin këto kur t'esht ti. Të ma këthej fasad. Nice. Për krejt beturina që i ki në apartament, deli ashtë vjen këtë zonë, me punë e gjerë për të qertë, e hodë kesin këto dhe shpa. Wow, qa bëdhure. E a janë krejt me fleta apo seduse? Ko ka ideje keqe me marë banesën, me lëshu Airbnb, tani me pagu kredin me qak... Ki fillu me kuptu ekonomin ka pak, më duke. Po. Për shambull, burem qëtu jemi tash të koridorët e banesave. Zakonisht në projekte që shë rezidenciale, me shujt hapsinat e përbashta kursehen. 8-10% e këtë hapsinës, na kemi shku prej 22-24%, që je bjen, shë, koridorët janë margjona, ki hapsin me marë frym, mas një materializimet janë, hajde dhe pak shtu me të rrëmë. Hajde. Që kjo është pjesë e mirë dhe për fotën nice. Në Instagram. Po, që po shetë ashtë, që kjo është... Pacar, kë këna mëre une? Ashenësor panoramik. Apo? Që i bjen në se cilin katë, ti ta shë përjetan me gjallë. Kime po, okej, okay, wow. Edhe mas një këtu është një galeri. So katë është krejt ndërtes, Auragan? Po, kjo ndërtes janë i suteren për desë, mas një 5 katë plus penthouse, që janë dikon 8 nivelli krejt. Që kjo është 0, të me fa? Po, që kjo është nivelli 0, këtu i shojmë 6 nivelli. Kështë kështë bërëm, bërëm? Po, që ajo pjesë është patinalizimi lëkur. Alkur, këka? Për një me, a? Ua? E hekin këto kur t'esht ti. I marrin i qojnë dikon. Të ma këthej fasad. Nice. Wow. Fantastik. A shkojnë aura ka në këqyrom një banesën tem për këqyrom? Hajde. Hej, hajde ta është i momenti. Banesën tem? Momenti ju keni ollë me shqipnis, keni bu eksperiencë. Po, po. A për ecim një pesë halë? Që me ecë? Ta shteci 20 km në ditë dhe hesop s'ta bëj. Aj, kështë e kushtojmë rëndësi gjelbrimit, që okay. Po shë këtu, që të janë hedera që i kemi ble për pjesën e terasave, jemi tu i bogati me mbjell gjelbrimin për dy bloqet e para, që ajo hapsina që është ku kanë mu vendosë hederat, edhe për të e kemi marrë një patent, jemi projekti, unik në bot me qasi vazo që është bo për hirtë parë. Po, qësi vazo do me dhonë? Jo, vazo... A tjera jenë? Ha qëkojmë që atje drejti kështë. Hajde, qëre, e testova berat, nuk ka kanë plastikës. Si të përmenet vazo, më bjenë nërmenë konga i lirë shafirit. Cila? Së që më shalë po qari në tërti. Vazo janë nga dorë, se që më rëmë. Okej. Pisa e betonit, na kemi patent për këto është projekti parë që i kemi bu. Ta shënë okay. Ku përgatit për me umbjell, dhe jo është i veçantë, special që i kemi sjellë për Italis, edhe këto hederat jenë po ashtu për Italis që i kemi sjellë, okay. Për me kry pjesën mbjellë se këtyne dy bloqeve të para, se dhe ashtu jemi tu i bugati me i dorëzu këtë vit, kështu që dy bloqe të para të apartamenteve, du t'i kemi edhe banor të parë. Farstine këto, a jënë vazhdimisht? Gjithë vitin. Gjithë vitin? Okej, okay. Nice. A ke që kjo banesa jam, a veqe në mikë që lullet? Banesa jo të halosja ka njësë më ndërtu. A halosja ka njësë më ndërtu, okej. Po të paka shumë, pëshohem? Për shpëdzojmë që t'intervist me ty, me e bu publik që po e lancojmë një blok specifik, e kemi shujt Stellar 6, që dërzohet vitin e arshëm. Është një blok me sasit kufizume të apartamenti, vjen veç një stenont që i kemi t'lira. Okay. Që i bjen vitin e arshëm, ato mundën me qenë, fakt, janë të banushme. Po, që është krejt që to jenë të qeta allredë? To jenë krejt qeta. Po, To jenë krejt qeta. Po, kemi një blok specifik që po e lancojmë, që tash po e bojmë publik, sot 15 korrekt që të bashkë me ty. Okay. Ku nalësia ma e vogële katit janë njësë në 3.25 e poster, edhe shkron deri në 4.15. Okay. Këtët është bloku që e ka lartësin pak matë madhe të kateve dhe që realisht gati jam vitin tjetër. E qysh është izolimi mrena apartmente, kështu qëfar materiale jam përdojnë? Po, që tu ku përshkelje ma spari janë dikon 30 cm shtresat e izolimi që i kemi përdojnë. Po, okay. Mas njëna pjesa e fasadës e jemi të folë për materialet matë mira që janë, plus që na kemi rritë në trashësi për me usiguru që banesat i fakti te kalojnë standardet e ndërtimit. Po. I kemi kry edhe certifikime eko, okay. Për shembull në një prej bankave të ne për të gjitha njësi që dorëzohen deri ka
fundi 2025-ës e fiton edhe një grant ekstra, veç për shkak të cilësisë së materialeve që kemi përdorur edhe që i plotësojnë standarde eko. Për çet apartament, fakt me tregu, që ka me qenë e njëjta edhe për ato që kemi bleti, Okej, okay. Do me vonë se une më pëlqen me ngu muzik natën, mjalë që pak zonin nuk i pengoj, ose në isan tjetër, nuk i pengoj kujtë. Shka është që kjo, është komplet vertikalja, për krejnë beturina që i ki në apartament, deli ashtë vjen këtë zonë, me pu në gjelë për të qelë, e hudë kesin këtu dhe shkohë. Wow, që bëdhure! Po eliminohen si opcion, që tu kena me gjujtë bërlogon. Wow. Tjetër, në banisën, qenë të shumë e vërdet një. Apartamentin tënë, po t'i kalë dhe këtë dojë. Qështë t'i kalë në menë për para, mëre? Dy detaje që ty të kursejnë hapsin. S'ki nevoj me pas për ngras ose bojler që i kemi thonë. A jo, okej. Për shkak se furnizimin e merë prej njësisë qëndrore prej poshtit. Okej. Që paramendoj një hapsin që ta kishtë në zonë bojleri madhë në banjo që ato se kje kjetë lirë. E dyta, aske njësi të mbranshme, as njësi të jashme për ngrohje. Për shumë paramendoj e sistemit e ngrohjes, kur t'i është dash prap me pas diçka mbrana, diçka jashtë, edhe ato janë eliminu. Sistemi ngrohjes është qendror, është i brendit Mitsubishi, që është edhe ekonomik, dikun për një kilovat rrym, tjep 4.5 deri 5.4 kilovat energji, prap eficient edhe ekonomik në maksimum, edhe plus prapot kursen hapsin. Një detaj tjetër, muret e mbrënshme, i kemi bo me plakat gipsit, që i bjen janë më të ngushta dhe është shliru prap hapsina mbrana me është shfrytëzuar maksimum. Kështu që ka ekonomizim edhe mbrana hapsinës së vetë apartamentit. Por a ka një pytje, klienta zakonisht, a janë njerë si jetojnë Kosova dhe pe diasporës, a kush blenë këtë të ju? 85% të klientave janë të Kosovës, 15% janë diasporës. Diasporës, a? 99% janë shqiptarë të Kosovës. Po. Ose shqiptarë të Kosovës, po e nënkuptoj edhe me këta që... A është paka shumë e njëjta përmbajtje që është edhe të Marigona e vjetër, dhe më thonë? Po, e njëjta, e njëjta përmbajtje. Qa po në ndodhë, që tash, fakt që e kemi edhe rastin për atë, janë 3 ose 4 familje që janë këthy për diasporës që jetojnë sot në Marigona Hill. Kemi një familje që është këthy për Zvicrës, një që është këthy për Belgjikës, një që është këthy prej Gjermanis, edhe një që është këthy prej Amerikës. Fakt, 4 i paskëm që janë këthy edhe jetojnë... Edhe mëne e uragan, sa adionë, nuk është problem ata që blejnë edhe me pas me qira, do më dhënë qira atë janë të mirat e ajo, Marigona atje, posa që është diplomat e huja dhe sene që... Jarë zakonisht mira. Sot, për shambull, Marigona Residence nuk është problem as me shqit pronën, edhe as me shumë me qira. Për shambull, saj për këtë shqitjes pronës, po këfalesht sot me publiku lojmin Marigona Residence të premten të veqiki një numër të mdhaj të klientve të interesum, që paka shumë vjen situaci në nënkant me shqit shpinë tonë dhe. Amon me, qërë, withhold you respect për Marigona Residence, po nuk e kësha krahasu me healing këtë, dhe më thonë, healing është shumë për mu, është shumë ma interesante si venë për me bledo. Dalojnë si koncepte, Marigona Residence ka veç shpi, 460 shpi aty, ndërsa Marigona Hill, ma dinamike, përveç shpive, ka dhe taracier, ka dhe apartamente. Jam pëlqen natyra këtu ma shumë, dhe më thonë, edhe është që kje puna Prishtinës që të mbulën ka pak timi e pluhni në vjeshtë, përsa qërësht, e që kjo me që të lartësi i ikë pak qësaj, edhe ki gërmin... Edhe në Marigona Residence, ajrë është i poster, ndërsa kjo zona ku jemi na, fati jo nërë që dikon prej një pjesës Matishanit, e kënej kur nuk vjen pjesa e tymi të Obiliqit. Kjo zonë, e kemi fatin që gjithë ka pas ajrin e poster. Jo betë me dosh me workout, del ka lajt, dhe më thonë, s'ki nevoj me shku dikon për me dalë, dhe më thonë, ti veç ke dalë. Për ndyshe një detaj të merë gjumi pak ma mirë këto, se ka oksigen pak ma shumë, edhe zakonisht kur vjen herën e parë, veç diri sa të adaptosh, e shte që ari e bën diferencen për i zona. E a janë krejt me fleta apo se duse, Ragan? Se po jo, është problematiki kjo. Më dhe që e parë babën të më dhe më dhe. Të i shqit pa fleta apo se duse. Apo dhe një të dhe. Ty dhe vetë nona, i kesh letra djali jem që e që e bleve. Letrat i kanë krejt. Fazën ku jemi, këto dy bloqe, 115 taracier edhe një pjesë e madhe e shpive kanë me kry pjesë në pranimi teknikë këtë vitë, që rjedhim është i bjen me pasë edhe certifikat në pronsis, edhe me pasë edhe fletën poseduse. To tjera, tu ndërtu, tu finalizu, tu apliku për me kry pjesë në pranimi teknikë, shtu që dyshysh nuk është qështje për neva jo. Krejt kanë me pasë fleta poseduse.
përparësi është që me banka kemi bu marveshje që dhe një farforme dhe kredin që e merë, s'ki nevoj për hipotek shtes, sepse projekti që është në Marigona Hill kjo ndërtes të prano si një hipotek e arshme, kështu që ato e ki garancion. E me cilat banka keni marveshje? Në LB, Raiffeisen, ProCredit, me këto tri jatë, cilën do prejtyën e janë kushtet jarë zakonisht fantastike. Okej, me kryesore, do me thonë. Tash, kjo është një shtres speciale, që e kemi përdur për pjesën e dyshemes në koridore. Kemi dashë me ikë prej keramikës klasike. Okej. Qëka kjo? Kjo është një material që na e quajmë epoks, edhe prej epoks. Po, okay. Prej informatës së furnitorit është vetëm një prej ambasadave në Ballkan që e kanë përdorë këtë material. Edhe na jemi projekti i dytë, s'po e përmend si në ambasadë. Okej. Okay. Jemi projekti i dytë që është realizuar, po i pari s'po e përmend, mos mendojnë që është Amerikës. Nice. Do të thonë që kjo është koti i pas dhe i fundit, ha? I parafunit është edhe një penthouse. Po, sipër. Që në ka buz materializimet, do me thonë krejt koti i pas dora e fundit për i jakot. Po,